Ministria e Punëve të Brendshme njofton se në rajonin e Prilepit gjatë një aksioni të ekipeve policore kundër tregtisë së jashtëligjshme me mjete narkotike, njësi speciale antiterroriste Tigrat dhe policisë së Manastirit dhe Prilepit. Është kryer një aksion antidrog, me çka siç thon nga MPB-ja, është ndërprerë një kanal ndërkombëtar për transportin e drogës nga Shqipëria përmes vendit tonë me destinacionin e fundit Greqinë. Gjatë aksionit janë konfiskuar 86 kg marijuan me vlerë rreth 300.000 euro, kurse një person është privuar nga liria. Në orët e mëngjesit në rrugën rajonale Manastir Prilep në hyrje të Prilepit nga policët e trafikut është dhënë urdhëri për ndalimin e automjetit Audi A4 me targa të Ohrit, por automjeti nuk është ndalur dhe ka dëmtuar dy vetura zyrtare të MPB-s. Në dalje të Prilepit është gjetur automjeti, kurse AG23-vjeçar nga Ohri që drejton të makinen është privuar nga liria në momentin kur ka hedhur 4 valigje afër rrugës. Në shtëpinë të arrestuarit janë gjetur edhe 17 plumba të kalibrave të ndryshëm. Siç njofton MPB-ja, policia Prilepit do të dorëzoj kallëzim penal kundër personit me inicialet AG për veprën e kryer sipas nenit 215 për prodhim të palejuar dhe lëshim në qarkullim të drogave narkotike dhe substancave psikotrope, por edhe për shkak të sulmit ndaj personit zyrtar.